fort ka shtuar patrullimet në të gjithë Kosovën ndërsa nënvizon se situata në veri vijon të jetë e brisht. Zyrtar të KFOR kanë konfirmuar se po kryen patrullime në formate të ndryshme në të gjitha pjesët e Kosovës. Përmes komunikatave në Facebook, KFOR ka bërë media se ushtarët amerikan të caktuar në komandën rajonale në lindje të misionit KFOR, tullë hequr nga NATO-ja, kryen një patrullim brenda komunës e Leposaviçit, ndërsa ushtarët letonez kryen patrullim në komunën e Zupim Potokut. Këto patrullime kanë për qëllim sigurimin e një mjedisi të sigurt për të gjithë qytetarët. Këto përpjekje janë pjesë e misionit të përditshëm të KFOR-it për të garantuar një mjedis të sigurt për të gjitha komunitetet që jetojnë në Kosovë dhe lirinë e lëvizjes në çdo kohë dhe në një mënyrë të paanshme, shkruhet më tej në postim. Kjo forcë ka bërë thirrje qeverisë kurti që në rrethanat aktuale të mos e hap urën e ibrit për çarkullim të automjeteve. Madje zyrtarë të saj e kanë përsëritur disa herë se janë të gatshëm të ballafaqohen me çdo që cënon situatën e sigurisë në vend. Historikisht, ura ka qenë një burim tensionesh e konfliktesh. Në shtator të vitit 2009 ishte rihapur pjesërisht për qarkullim, por e përforcuar me forca policore vendase e ndërkombëtare. Por ura u betonua me rërë gur nga banorët lokal serb në korrik të vitit 2011, si shenjë kundërshtimi e proteste ndaj përpjekjeve të Prishtinës zyrtare për të vendosur autoritetin në veri të vendit dhe për të marrë nën kontroll pikat kufitare në Rajin dhe në Brnjak.